Janë të shumta familjet rome që jeta I ka përplasur në dhoma apo shtëpi të improvisuara prej plastmasi, po është mbi kalimin të plepave në zonën hyrëse të Durrësit. Ato janë pas një burimi jetese, ndonë se pa dyshim që janë njerëz punëtor. E për të nxjerrë jetesën, janë detyruar që të punojnë nga më të moshuarit e deri tek fëmijët 5-6 vjeçar. Këtu në plepa janë një grup familjesh që të gjithë bashkë bëjnë më shumë se 80 frymë e që gjallojnë duke prodhuar çadra plazhi. Por edhe vetë ata e pranojnë se kërkesa për të tillë artikuj ka rënë krahasim me vitin e kaluar. Një fis romësh nga Bilishti I Korçës që vinte para disa viteve dhe zhvillonte këtu aktivitetin tregtar të thurjes së çadrave prej kashte, këtë vit nuk ka ardhur. Tashmë në këtë hapësirë ndodhen ardhacak nga Elbasani dhe Tirana të cilët kanë mbetur pas tre. Shqetësimi I tyre është që u kanë premtuar në zonat ku kanë banuar për t'i strehuar, por kjo gjë nuk ka ndodhur e ata ndjehen të pafuqishëm për të zgjidhur këtë hall të madh që I ka zënë. Po që do në alam pa shpinë alam, jemi jashtë. A I qasë dhëmë sedinë nga Elbasani, do bëmë 8 vjetë nga I prishë shpinë, në alam e qera 2-3 vjetë, kërë dhe përë në nëzori fishe kja është pa shpinë. E kërë që këj marru këtë zezane, ku do vëmë në vekë, ku të qajmi? Ja, kjo është. Sa veta jeni kje? Jemi nga 10 familje. Nga sa veta për frëmë? Kush e 10, kush 6, kush 7, kush 4, e këtë e kështë. Me që mbjetoni? Ta që ne kështë ja. Punojmë kërë e mbe harku me këto kashta, pasa nga dimër I trajtojmë dhe e robë dhe një që kështu hamë buve. Shpijat nuk kemi, prisën shpijat, a I koka mave, ne bëjmë të qatra, kështu. Ata thahen e digjen këtu gjatë gjithë ditës në diel duke punuar pas një kusht të përshtatshëm. Këtu nuk bëhet fjalë as për kanalizime, as për ujë të pishëm, as për energji elektrike. Megjithatë vera është e shkurtër dhe gjasat janë që pas disa javësh, këto familje rome të marrin përsëri rrugët për të gjetur një tjetër vend qëndrimi.